Alketa Visiu ka mbi 20 vite që është pjesë e medias në Shqipëri e një ndër personazhet publike më mezë në vend, por sa dim për jetën private të Alketës, pothuajse fare. Veçanërisht kur vjen puna tek bashkëshorti i saj, biznesmeni Ardian Nello. Megjithatë, detaje nga historia e tyre, moderatorja e njohur i ka bërë të ditura së fundmi në një intervistë me një revistë italiane. Pak ko pas suksesit të saj në moderimin e festivalit Sanremo. Në intervistë Alketa ka zbuluar se ajo dhe partneri me të cilin ka 15 vite diferencë janë njohur kur ajo ishte 20 vjeçe, në një periudhë shumë të rëndësishme për jetën e saj. E njoha kur vendosa të blija shtëpi për prindërit, isha 20 vjeç. Në atë kohë bëja dy punë që të më dilnin paratë për kredinë. Ai ishte ndërtues i pallatit që kisha zgjedhur për ta. Lam një takim dhe mbaj mend që kur ulëm ai hoqi syzet dhe un pash ato sy të kaltër të paparë. Për 9 muaj deri në pagesën e këstit të parë nuk ndodhi asgjë. Më pas nisi historia jonë e bukur e dashurisë, historia jetës sime, është shprehur moderatorja. Gjithashtu Alketa ka dhënë detaje mbi rolin e saj si nën e dy fëmijëve, për privatësinë të cilëve është kujdesur në maksimum. Jam një nën pop. Ndonjëherë bëhem fëmia i tretë i shtëpisë. Nicole tashmë është 13 vjeçë dhe më pëlqen që është shoqja ime e ngushtë. Çmendem pas timbiri Lionel që më ngjan shumë. Është shumë i ëmbël, spontan dhe plot energji. Ka rrëfyer Alketa.